2012-ta, ashtusia dhe vitet par arse ishte një vit me shumë drejtie në sportin shqiptar. Në rezumen e përgjithshme të një viti kalendarik në sportin shqiptar, shumë e lehtë evidentosh më shumë probleme, zhvillime deri edhe tek skandale, sesa punë të mira dhe rezultate të larta, me cilat do të na e kishte ënda të krenoheshim. Por më tepër që flasim për një vit shumë impenjativ në sport, për shkak të pjesëmarrjes në Olimpiadën e Londrës. Megjithatë, le të analizojmë në fillim atë që paktën ka dhënë një rrezë shpresë në sytë shqiptarëve, pra kontratën e futbollit. Kujdesit e nisën 2012-ën me synimin dhe dëshirën për ndryshim, që solli në përfaqësuese emërimi i trajnerit italian Gianni De Biasi, i cili zëvendësoi në këtë post kroatin Kuzhe, që u largua pas përfundimit të eliminatorëve të kampionatit evropian. De Biasi e nisi me humbje aventurën e tij te Kujdesit, pasi u mund 2-1 në miqësore në transfer në Gjeorgjin, por më pas në muajin maj fitoi 2-1 kundër Katarit dhe 1-0 kundër Iranit, përpara se të barazonte 0-0 me Moldavinë në muajin gusht në Qemal Stafa. Por për këto rezultateve, trajneri De Biasi kishte pasur një objektiv të qartë në mendjen e tij. Thithje në elementëve të rinj që duhet të ishin të gatshëm për startin e ndeshjeve eliminatore për botërorin Brazil 2014. Dhe në fakt De Biasi ja kishte dalë mban, duke ftuar në kombëtare emra si Kukeli, Mavraj, Meha, Arapi, Ertrit Berisha dhe Sadiku, lojtar tashmë të fituar, ndërsa konfirmoi me të drejtë një sulmues si Edgar Çani. Një projekt që filloi të jepte përgjigjet e para në sfidat zyrtare të fushatës eliminatore për botërorin e Brazilit, pasi Shqipëria e vendosur në grupin E në 4 ndeshje të zhvilluara në periudhën shtator-tetor mori 6 pikë, duke mundur Kiprën dhe Slovenin në Qemal Stafa, e duke u mundur nga Zvicra në transfer, e nërë të veçantë ajo që dogi më shumë ishte humbja brenda fushë me Islandën. Sidoqoftë, me 4 pikë më pak se sa Zvicra kryesuese edhe me një barazim shpresdhënës 0-0 në nëntor ndaj një kundërshtari të fortë si Kamerunin në miqësore, kujdesit premtojnë për një 2013 pozitive, e cila vështirë sa mund të ndodhë në kampionatin shqiptar. Një kompeticion më shumë se i dobët dhe skandaloz për numrin e pakët të tifozëve, dhunën e përsëritur në të gjitha kategoritë, terrenet jashtë çdo parametri, nivelin e ulët të lojës, e mos e shumti trukimet e ndeshjeve që shpeshherë kalojnë nga Federata Shqiptare e Futbollit, sikur të mos kishte ndodhur asgjë. Sinjalizimet e shpeshta të UEFA-s për ndeshje të dyshimta u përforcuan edhe më shumë nga një raport i agjencisë Sport Radar, e cila me 97 takime të trokuara e konsideroi Superligën shqiptare si më problematike në Europë. Sa i takon aspektit sportiv, Skënderbeu në sezonin 2011-2012 arriti të fitonte trofeun e dytë të radhës i kampion dhe të tretin e histori pas një dueli me Teutën, e cila me pak kujdes mundi ishte prishur festën korçarve, të cilët gjithsesi e merituan titullin e skuadrës më të mirë në Shqipëri. Kupa, një tjetër kompeticion gjatë 2012-s, u fitua nga Tirana për herë të 15 në histori, duke barazuar rekordin e Partizanit. Bardeblut u kënaqën me kupën duke mundur skuadrën kampione të Shqipërisë Skënderbeu me rezultatin 1-0, falin golit të Bekim Balës. Në kompeticionet europiane, ekipet shqiptare si zakonisht u porulën para dështimit. Skënderbeu në turin e dytë para eliminator të Ligës së Kampioneve fitoi ndeshjen e parë në shtëpi 1-0 me Debrecen, por në Hungari korçarët u eliminuan pasi u mundën 0-3. Tirana shkoi deri në turin e dytë para eliminator të Europa League, ku pasi kaloi Modeste dhe Grevenmacher, u eliminua më tej me rezultatin e përgjithshëm 6-1 nga norvegjezët e Alesund. E njëjta histori në këtë kompeticion nga Teuta, që u mund me rezultatin e përgjithshëm 1-9 nga Metalurgu Rustavi, ndërsa flamurtari u mundën 2 ndeshje nga Honvet me shifrat 0-1 dhe 0-3. Sezoni i ri futbollistik 2012-2013 në futbollin shqiptar nisi me finalen e Superkupës, ku për të dytin vit radhas i Bardeblu të Tiranës mundën kampionët e Skënderbeut me rezultatin 2-1, duke çuar në shtëpi trofeun numër 10 të Superkupës në historinë e tyre. Sa i takon sezonit aktual, në kampionat nuk mund flitet për vlera dhe cilësi, apo edhe për konkurrencë. Pasi Skënderbeu pas fazës së parë në 13 ndeshje ka grumbulluar 33 pikë, 10 më shumë se sa Teuta e vendit dytë, duke hipotekuar fitimin e titullit të tretë radhazi. Por nëse nga futbolli i klubeve në Shqipëri tashmë pak mund të pritet, dështimi i madh i pamenduar gjatë 2012-s ka qenë peshngritja, e cila fatkeqësisht, fal skandaleve të shumta të dopingut, i prishë ëndrrën Shqipërisë për qend pretendente për zonën e medaleve në Olimpiadën e Londrës. Vendi ynë kaloi në delir në prill të 2012-s kur Erkan Çirimaj u shpall kampion Evropën në Stamboll për të rritur, por vetëm një muaj më pas Federata Botërore e Peshngritjes njoftoi daljen pozitive të Erkan Çirimajt në një test antidopingu. Dhe pavarësisht deklaratave të kampionit Shkodran për pafajsi, ai u dënua në fillim me 4 vite, e më pas pas disa apelimeve, pezullimi u zbut në vetëm 11 muaj. Por sidoqoftë Shqipëria humbi një sportist të shkëlqyer që nuk mori pjesë në Olimpiadën e Londrës, ndryshe nga çfarë ndodhi me Hysen Pulakun, i cili madje kishte udhëtuar për në Londër dhe u pezullua vetëm pak ditë përpara se të garonte. Edhe ai për shkak se kishte përdorur një substancë ndaluar. Pulaku do të kthehet të garojë vetëm në korrik të 2014-s.
Dënime për shkaqje dopingu gjatë 2012-s morën edhe Ilir Suli dhe Shqiponja Brahja, duke e shtuar kështu njollën e zezë sportit shqiptar në arenën ndërkombëtare. E si të mos mjaftonte kjo, në Londër Romela Bekaj dështoi plotësisht ndryshe nga pritshmëritë, sikurse edhe Daniel Godelli, ndërsa vetëm Briken Calia dha më shumë se sa pritej. Në sportin më elitar të vendit tonë, siç është peshngritja, keqardhja bëhet edhe më e madhe pasi në këtë vit të ri, ku tashmë është konfirmuar organizimi në Tiranë i Kampionatit Evropian të peshngritjes për të rritur, Shqipëria nuk do të ketë ngarë emra si Qerimaj apo Pulaku, me të cilët medalja mund të ishte më pranë. Megjithatë, të paktën mund të ngushëllohemi me një gjë. Dështimet e 2012-s në sportin shqiptar ishin aq të mëdha, saqë në 2013-ën mund të shpresojmë për më mirë.